Kjo të pami tregon një aksion kontrolli pranë stadiumit Dinamo. Mes personave të ndaluar ishte edhe peshingrici Erkan Çerimaj, i cili u penalizua me një gjop 8000 lekë të reja për shkak të mungesës së certifikatës për xhamat të rrësuar. E ndërsa ky yri u arrestua pasi kishte falsifikuar dokumentet për xhamat e zinë. Mesatarisht rrugoria penalizon çdo ditë 600 qytetar, ndërkohë që ky intensitet kontrollesh vlerësohet se ka ndikuar në uljen e numrit të aksidenteve.